Një zjarr I fuqishëm ka rënë në orët e para të ditës së shtunë në lagjen 17 të qytetit të Durrësit, zjarr I cili ka vazhduar për disa orë. Zjarri ka rënë në midiset e ndëmarrjeve të dikurshme publike të shërbimit komunal. Flakët kanë prekur duke dëmtuar rënë disa nga kapanonet e ish ndërmarrjes komunale dhe të ish fushës së druve, një pjesë të cilave ishin kthyer edhe në banesa. Paniku ka qenë I madh edhe për faktin se zjarri ka avancuar, duke rrezikuar banesat e tjera dhe pallatet e ndërtuara ngjitur me objektet që ishin nën flak. Shumë prej banorëve në panik kanë zjerë rroba dhe orinditë e shtëpive të veta, krejtësisht të traumatizuar. Ndërkohë mjetet zjarrfikse të policisë mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit kanë shkuar me vonesë në vend ngjarje. Në sheshin ku instaluan dy prej mjeteve zjarrfikse të stacionit të portit të Durrësit, patën pengesa nga mjetet e shumta të parkuara nga banorët, të cilët u deshën të spostoheshin më parë për të shkuar deri në afërsi të vatrës së zjarrit. Edhe mos respektimi I rregullave të hapësirave ndërtimore mes banesave gjatë miratimit të lejeve të ndërtimit u vu në pa në këtë fatkeqësi, pasi u rrezikuan rreth 16 hyrje pallatesh ngjitur me vatrën në zjarrit. Një tjetër vështirësi paraqiste edhe shpërndarja e zjarrit në një midis të gjerë, duke e bërë të detyrueshëm mbulimin e një sipërfaqe relativisht të madhe, gjë që krijoi edhe vështirësi në shuarjen e tij. Rreziku ishte I përhershëm edhe për jetën e zjarrfikësve, kryesisht prej bombulave të gazit që ndodheshin nëpër zona të ndryshme të sektorit nën flak. Një pjesë e mirë e mjediseve kur as zjarr janë pronë publike e bashkisë Durrësit. Disa nga ato janë dhënë me qira nga bashkia e Durrësit për aktivitete të ndryshme tregtare, ndërkohë që të tjera janë kthyer në shtëpi nga të pastrehët. Ndërkohë mësohet se policia e shtetit ka nisur hetimet lidhur me zjarrin për të zbardhur shkakun e shpërthimit të tij. Në vend ngjarje kanë mbërritur edhe autoritetet vendore përfshirë këtu edhe prefektin Roland Xhelilaj, I cili u ka bërë të ditur banorëve të prekur nga zjarri se do të ndërmerren masa për zhdëmtimin e tyre.